Mirë se erdhët në imazhin e ditës të nderuar shikues, këta janë kryetitujt për sot. Shtetet e Bashkuara të Amerikës synojnë në dhitjen e angazhimit në dialogun Kosovë-Serbi. Presidenti Amerikan Biden e homologu i tij Rus Putin shtrëngojnë duart në takimin e parë historik në Gjenevë. KQZ nesër miraton planin e punës për zgjedhjet lokale të 17 tetorit. Dialogu mes Kosovës dhe Serbisë dhe përpjekjet për normalizimin e marrëdhënieve mes këtyre dy vendeve të Ballkanit Perëndimor janë disa nga çështjet e përfshira në deklaratën e përbashkët që doli nga samiti i Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në këtë pjesë të deklaratës, e cila është përndarë edhe në Twitter nga ambasada amerikane në Prishtinë, thuhet se BE dhe SBA do të vazhdojnë angazhimin e përbashkët për Ballkanin Perëndimor, përfshirë dialogun mes Prishtinës e Beogradit. Tutje theksohet se Shtetet e Bashkuara të Amerikës synojnë në rritje në angazhimit në dialogun Kosovë-Serbi. E Daniel Server, profesor në Universitetin John Hopkins në Washington, është i bindur se një marveshqje do të arrijet midis Kosovës dhe Serbis, por beson se kjo nuk do të ndodhë në muajt ardhshëm. Në një intervjis për Zërin Amerikës, a i vlerësoj se takimi midis presidentit Serb Vučić dhe kryeministrit Kurti është një sinjal pozitiv. A i thekson se Vučić e bëri të qartë se nuk është i gatshëm ta njohë pavarësinë e Kosovës për para zgjedhjeve të ardhshme presidenciale në Serbi. Kryetari i AAK-s Ramush Haradinaj e konsideron të rrezikshme e të gabuar qasjen e kreut të qeverisë së Kosovës Albin Kurti në procesin e dialogut me Serbinë. Haradinaj ka thënë se në takimin e djeshëm përballë palës serbe në Bruksel, Kurti është dashur të shkojë me vetëm një pikë njohjen reciproke. Është një qasje rrezikshme e kryeministit Kurti, pra e gabuar. Ai po rikthen dialogun fillim, ai po kërkon me e kriju marrëdhënie të reja ekonomike, tregtare, pra me pikën nën mes Kosovës dhe Serbisë, ma të avancume se sa mini Schengenin para njojës, që është një rëzik, pra, edhe një kosisht është një proces që përfshin bëjnë dhe që është që është tërzgjatët, po ashtu e ka të gabu me qasjen për një marveshe pache, aja që imbetet Kosovës me Serbinë është njohja, kriminisi është dash pas gjithë kësaj kohë, pra ma në fundë, të shkon vetëm me një pikë të rendi ditë, është njohen reciproke dhe çështjet që lidhen me njohen, por jo e ta relativizon çështjen e njohjes me çështjet të çeftas edhe çeftas. E në Bruksel, derisa pala kosovare me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian i nisën bisedimet e paqes me palën serbe, qeveria në Beograd nisi ushtrimet për t'i treguar muskujt e luftës. Në postimin e kësaj të fundit prezantohen ushtarët, tankët dhe forcat armatosura serbe. Ky ushtrim nga ekspertët e sigurisë shihet si provokim i hapur nga fqinji verior. Në ditën e fillimit të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, qeveria në Beograd publikoi fillimin e ushtrimeve të forcave të tyre ushtarake, e koduar si Vetëtima 2021. Në këto ushtrime, forcat serbe që komandohen nga presidenti Vučić kanë marrë pjesë me rreth 15.000 ushtarë, e po ashtu duke prezantuar edhe tankët e reja dhe ato të ushtrisë speciale e ajrore. Njësit të sigurisë në Kosovë këtë po e shohin si provokim. Në kohën kur pala kosovare, po u jep përparësi bisedimeve. Serbia se zakonisht me këto manovrat e veta, ma shumë psikologjike dhe politike, se sa vërtet ushtarake, duke ekspozu potencialin e vetë, potencën ushtarake, do të përcjell mesazh, pra dëshiron të përcjell mesazh se ne jemi të fortë dhe ky fakt duhet të sipas tyre të interferojë në dialog. Ekspertja sigurisë Besa Kabashi Rama thotë se Kosova si asnjëherë më parë duhet të ketë bashkëpunim të fuqishëm me shtetin mik. Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Duke e ruajt marrëdhënien speciale që ka me SBA-t, por edhe sidomos duke u antarësu në NATO. Ushtrimi Defender Europe 21 ka qenë shenjë jashtëzakonisht pozitive dhe progresit të marrëdhënieve dhe ushtarake në një nivel krejt tjetër mes Kosovës dhe aleatëve të saj. Në fund të postimit të qeverisë serbe, është bërë e ditur se me të përfunduar stërvitjet, më 28 qëshor,
qytetarët e Serbisë do të kenë mundësinë ta shikojnë teknikën e fundit të luftës të ushtrisë serbe. E presidenti amerikan Joe Biden dhe homologu i tij rus Vladimir Putin kanë nisur takimin e parë historik në Gjenevë. Të pranishëm në takim janë edhe sekretari i shtetit amerikan Antony Blinken dhe ministri i jashtëm rus Sergei Lavrov. Për më shumë informacione të ndëruar shikues në lidhje të drejtpërdrejt kemi gazetarin tonë në Gjenevë Bexhet Begu. Përshëndetje Bexhet. Përshëndetje. Atëherë cilat janë të rejat nga takimi i cili po vazhdon ndërmjet presidentit amerikan dhe atij rus? Tashmë mediat botërore bëjnë të ditur se rundi i parë i bisedimeve, një rund më i shkurtër, ka përfunduar dhe ka pasur një pauzë në mes të dy delegacioneve për të filluar një raund më të zgjeruar dhe më të vështirë të bisedimeve mes presidentit Biden dhe presidentit Putin, të cilët janë nëse ishtë të shoqëruar nga sekretari i shtetit Blinken dhe ministri i punëve të jashtme të Rusisë Sergei Lavrov. Ky takim po shoqërohet me interesim jashtëzakonisht të madh të mediave botërore, ku këtë eveniment po e përcjellin prafërsisht 200 gazetarë të akredituar këtu në Gjenevë nga mediat panembën botës, për shkak të kundërshtimeve të mëdha që janë shoqëruar para takimit, pra në samitin Shtetit Bashkuar të Amerikës Rusi. Ky takim po shoqërohet po ashtu me një tension të lartë sa i përket temave që mund të imponohen për brenda këtij takimi, pasi që të dy delegacionet kanë paralajmëruar temat e tyre, përderisa Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë paralajmëruar që do të bëjnë një presion tek Rusia që të kthehet, do të kushtojë një vëmendje më të rëndësishme së pari të drejtave të njerëzit, çështjes që ka Shtetet e Bashkuara të Amerikës ndaj synimit të autokrat të presidentit Putin rreth burgosjes së opozitarit rus. Kjo pengon jashtëzakonisht shumë Rusin, pasi që e konsideron si një çështje të brendshme, e cila me nxjerrjen e një ligji ka shpallur si të jashtëshme dhe shumë agresive të gjitha organizatat e themeluara nga Navalni. Kjo do të jetë një pikë jashtëzakonisht e vështirë për ta kaluar, pasi që Shtetet e Bashkuara të Amerikës së bashku me aleatët e tyre synojnë që kjo çështje të vihet në diskutim, pasi që autoriteti autokrati presidentit Putin mund të shkojë drejt një shkallë shumë të rrezikshme për të imponuar autoritetin e tij në vendet për rreth që rrethojnë Rusisë. Mande çështje të tjera të cilat janë paralajmëruar se do të shtrohen nga presidenti Biden, si çështja e kërcënimit të vazhdueshëm rus në raport me Ukrainën dhe çështje të tjera të cilat lidhen me ndërhyrjen ruse në zgjedhjet të Shteteve të Bashkuara të Amerikës janë mjaft të ndjeshme për Rusinë, pasi që ato gjithëherë kanë refuzuar ato, mirë po si kundërpesh ato synojnë, Rusia synon që të vënojnë në tavolinën e bisedimeve çështjen e ushtrimeve ushtarake të Aleancës Veri Atlantike në Detin e Zi dhe në vendet baltike përreth kufirit të Federatës Ruse. Është një takim i cili është mjaft i tensionuar dhe nuk dihet ende se si do të shkojë ky. Presidenti i Federatës Helvetike, i cili hapi sot takimin rreth orës 13:30 në La Ville Grande këtu në parkun kryesor të Gjenevës, ishte i kënaqur që po pret dy liderët me influencën më të madhe në botë, duke shpresuar se samiti do të ketë rezultate pozitive që të përçojë një mesazh anë kënd botës për perspektivë dhe paqe të qëndrueshme gjithandej. Megjithatë, paralajmërimi i dy presidentëve se do të dalin në konferencë apo shtyp veç e veç, e lën një hapësirë të diskutueshme në të zëm sa i përket rezultateve të këtij takimi, pasi që takimi mund të rezultojë me një ambient të pakëndshëm që të dy presidentët Biden dhe Putin ju përgjigjen pyetjeve të gazetarëve bashkërisht, pasi që ata kanë vendosur tashmë që mediat drejtohen veç e veç dhe të mos ketë një konferencë të përbashkët siç ka qenë më parë. Taktizime ka pasur edhe para fillimit të takimit, pasi që Biden reflektoi duke kurzuar fillimin e samitit me ardhjen e mëhershme të delegacionit rus, pra të presidentit Putin, pasi që sipas informatave që vijnë nga mediat amerikane, presidenti Putin kishte lënë dyherë që të presin presidentin amerikan. Presidenti Obama kishte pritur për 40 minuta në një takim, ndërkaq po ashtu kishte vënuar në një takim me presidentin Trump, dhe në kështu presidenti Biden ka reflektuar duke kurzuar që të parin në La Ville Grande të arrijë delegacioni rus, pastaj delegacioni amerikan, i cili nuk është vënuar më shumë se 5 minuta nga Hotel Intercontinental në Gjenevë deri në parkun kryesor të qytetit La Ville Grande.
Po Begjet, do të shohim nëse dy presidentët Biden e Putin do të kenë adresim për media, si që është paralajmëruar, por këto informacione do të sjellim në edicione tjera. Ndërkohë, ne të nderuar shikues, vazhdojmë edicionin me lajme të tjera, derisa e falenderojmë gazetarin ton Begjet Beku, i cili ishte drejt për drejt nga Gjeneva. Kryetari i ri i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Kreshnik Radonjiçi, ka ftuar në takim jo formal përfaqësuesit e partive politike në KQZ. Në takim kanë marrë pjesë vetëm përfaqësuesit e lëvizjes vetëvendosje dhe listës serbe, kurse përfaqësuesit e partive tjera politike PDK, LDK dhe AAK e kanë bojkotuar pjesëmarrjen. Radonjiçi ndërkohë është emëruar kryetari i KQZ-s nga presidenti Avjosa Osmani pas shkarkimit të Valdet e Dakës. E pas 4 muajsh, më 17 tetor, qytetarët e Kosovës me të drejtë vote do t'i drejtojnë sërish kutive të votimit. Kësaj radhe për të zgjedhur kryetarët në 38 komuna dhe antarët e 38 kuvendeve komunale. Ky institucion ka dërguar në qeveri një kërkesë për buxhet shtesë në shumën e rreth 3.9 milion eurove, meqense një shumë e caktuar e buxhetit për zgjedhjet lokale ishte shpenzuar për organizimin e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare. Zëdhënësi i KQZ-s Valmir Elezi ka thënë se ky institucion e njëtën do të mbajë mbledhjen e parë pas shpalljes së datës së zgjedhjeve, ku pritet të merren disa vendime për përgatitjen e këtij procesi. Gjatë ditës së nesërme, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të mbledhet dhe natyrisht se njëra nga pikat e rendit të ditës së kësaj mbledhje është miratimi i planit operacional. Aty do të listohen të gjitha aktivitetet të cilat do t'i ndërmerë KQZ-ja për të organizuar këtë proces zgjedhor. Buxheti planifikuar nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për organizimin e zgjedhjeve lokale është në shumën 8.114.293 euro. Pra, në këtë buxhet është planifikuar edhe organizimi i raundit të dytë të zgjedhjeve për kryetar të komunave. Kjo është arsye, njëra nga arsyet kryesore se pse edhe kostoja e zgjedhjeve lokale zakonisht është më e lartë se sa e atyre parlamentare. Do të ndrojmë temë tani të ndëruar shikues, pas një debati gati 3 orësh mes bordit të RTK-s e Komisionit për Buxhet dhe Transfere, antarët e këtij të fundit nuk e kanë miratuar raportin vjetor financiar të mediumit publik. Madje nga antarët të shumicës në këtë komision është rekomanduar edhe shkarkimi bordit të RTK-s. Komisioni për Buxhet dhe Transfere i Kuvendit të Kosovës nuk e ka kaluar raportin vjetor financiar të RTK-s. Madje antarët e shumicës në këtë komision rekomanduan shkarkimin e bordit të RTK-s. Kjo pas një debati gati 3 orësh mes antarëve të bordit të mediumit publik e antarëve të komisionit për buxhet. Në komisionin ku ftuat të raportoj bordi, por jo dhe menaxhmenti i RTK-s, u tha se kjo vjen pas kërkesës së Unionit të Transmetuesve Publik, çka u kundërshtua nga bordi dhe antarët të opozitës në komision. Ne kemi pas raportimit që është bërë herën e kaluame, ka pas reagime edhe nga organizatat ndërkombëtare, një që i kemi edhe ka qenë vetë kërkesë ankesë RTK-s, pra një bius që është e pazakonshme që dojtore tjetë në raportim. Ka 20 vjetë prej vitit 99 me këndej, deri në tash, në gjdo herë në komisionin parlamentar ka raportu bordi bashkë me drejtorin e menaxhuesve të RTK-s dhe asë njëherë nuk ka pas, asë një vrejtje nga organizata ndërkombëtare ose nga partneri ndërkombëtar lidhur me ndërhyrjen e kuvendit me drejt RTK-s. Kështu që ky konkludimi tash i fundit që po bëni nuk besoj që qëndron. Vretja ka qenë për mënyrën se si jemi sjell si komision. A kemi kërkesë në shkrim nga IBU që drejtori edhe menaxhmenti nuk mund të marrin pjesë? Po kam dëshirë ta di. Sa ka qenë kërkesa e tyre? Është në shkrim, mund ta kemi në shkrim se ku media e kam dëshirë me di. Po, ka qenë kërkesa e tyre gjatë takimit që kemi pas ne me ftesë të tyre dhe me pas ankesës që ka dërguar vetë të kjo. Fakt ka qenë vetë kjo që ka dërguar ankesën pas raportimit të kaluar. Cila organizatë të kjo, kush? Është kështu ka ardhur prej... Është të mërë të kjo, më nga dy institucione, nga bordi edhe nga menaxhmenti. Kryetari i bordit të RTK-s, Ali Bashota, theksoi se bordi dhe menaxhmenti i mediumit publik kanë arritur me sukses të përmbushin objektivat e synuara. Nëse një menaxhment bën domethënë shlyerje borxhi 2 milionë më shumë, performanca mendoj që është e mirë.
Kritikave të antarve të komisionit lidhur me auditimin e RTK-s dhe punësimeve, ju përgjigjen antarët e bordit të RTK-s. Që kini përgjigje në 2019 në shkres të zyres komtarët të auditimit. Në post të besedet telefonike që zhvilluam sot, pja u lezoj, ju njëftoj që shprehen e nga dëshmëris tuaj për bashkëpunim me zyre komtarët të auditimit e kam përcjell tek auditorit përgjithshëm. Në emër të auditorit përgjithshëm, ju informoj se jemi në pritje të përgjigjes nga Kuvendi i Kosovës lidhur me mandatën e zyres komtarë të auditimit të RTK-s. Për punësimet që i përmendëm atë një për një, unë e po thamë për çdo dyshim që keni që gjithë atë punësim që i përmend, ka një duke u përshpërdor pozitat zyrtare në RTK, krijani komisionet i morë, japin përgjithsi. Për punësimet në RTK dhe emrat e përveçëm, pati përplasje mes deputetit të vetëvendosjes Visar Korenica e kryetarit të bordit Sali Bashota. Kjo pasi ky fundit theksoi se deputetet po lexojnë reagimet të sindikatave. Jenë kesh një deputet, për lexoni letër një sindikate shumë. Komisioni për buxhet në fundi ka dërguar Komisionit për media rekomandimin për inicimin e shkarkimit të bordit të RTK-s. Do të vazhdojmë tani me lajme të tjera të nderuar shikues në kuadrë të finalizimit të pak ose ligjeve kundër korrupsionit. Sot dhe nesër mbahet punëtoria dyditore për projekt ligjin për deklarim prejardhje dhe kontrollin e pasurisë të zyrtarëve publik. Ministria e Drejtësisë ka bërë të ditur se fokusi i diskutimeve po zhvillohet në çështjet e identifikuara si sfida dhe mangësitë e ligjit ekzistues, me theks të veçantë lista e deklaruesve të pasurisë, ku përfshihen edhe kategori të reja deklarimi online, masa ndëshkuese ose obligimi për deklarim të priardhjes së pasurisë. Në këtë punëtori po marrin pjesë përfaqësues të institucioneve përkatëse, partnerët ndërkombëtar, si dhe përfaqësues nga shoqëria civile. E nisma rajonale kundër korrupsionit ka nisur performancën sinjalizo për mes të cilës po performohet shkatërrimi i parave në mënyrë simbolike, ashtu si në të vërtet ndodhë për mes korrupsionit. Fushata sensibilizuese po zhvillohet në sheshin Zahir Pajaziti në kryeqytet. Iniciativa kundër korrupsionit me mbështetjen e Bashkimit Evropian në sheshin Zahir Pajaziti ka mbajtur performancën kundër korrupsionit sinjalizo. Aty në mënyrë simbolike është bërë shkatrimi parave përmes një mekanizmi të veçantë nga një person që vazhdimisht ka marrë para dhe qytetarët kanë pasur mundësi që përmes një butoni të ndalin punën e makines. Sipas organizatorëve, kjo tregon që qytetarët mund të kenë ndikim në parandalimin e korrupsionit edhe në jetën reale. Gjatë vitit 2019 kemi pas 5 raste të sinjalizimit të jashtëm. Gjatë vitit 2020 kemi pas 5 raste të sinjalizimit të jashtëm. Dhe pashtu, gjatë vitit 2021, agjensia ka është duke i trajtuar dhe 4 raste që lidhen me sinjalizim të jashtëm. Dëshirojmë të tërheqim vëmendjen në dëmin që korrupsioni shkakton shoqërisë, por edhe në rolin e rëndësishëm që çdo person e ka në luftën kundër korrupsionit. Në këtë aktivitet u tha se me performancën në rrugë synohet të tërhiqet vëmendja ndaj dënimit që korrupsioni shkakton shoqërisën dhe për rolin e rëndësishëm që çdo person ka në luftë kundër korrupsionit. Kretë në fund të ndëruar shikuese dhe informacionet e fundit nga pandemia, fatmirësisht në 24 orët e fundit në Kosovë nuk është raportuar asnjë rast i vdekjes nga COVID-19. Gjatë kësaj kohë janë regjistruar edhe 15 raste të reja të infektuara me këtë virus, derisa 67 qytetarë janë shëruar. Në total, numri rasteve aktive ka rënë 186 raste. Të ndëruar shikuese, kaq për imazhin e ditës për sot. Ne të takohemi sërish bashkë, miru pafshim.